Përshëndetje, unë jam Henry Roga dhe në këtë leksion do ju tregoj se si të ekzekutoni JavaScript online në JS Fiddle. JS Fiddle është një komunitet online ku përdoruesit mund të shkruajnë copëza kodi në HTML, CSS dhe JavaScript dhe të shpërndajnë ato me njerëz të tjerë apo dhe thjesht i ruajnë në profilin e tyre. Bashk do e përdorim JS Fiddle për të shkruar kodet e JavaScript dhe për t'i ekzekutuar ato. Linkun e faqes do i gjeni në përshkrimin e videos më poshtë. Le t'i hedhim një sy. Platforma na ofron 4 kuadrate. Në të parin mund të shkruajmë kod në HTML, në të dytin në CSS, në të tretin JavaScript dhe në të fundit është faqet e rezultati. Por rezultati është një bashkim i të trejave. Nëse provojmë të shkruajmë një kod vetëm në JavaScript dhe i japim run, në kuadratin e 4 nuk do shfaqet gjë. Për ta parë rezultatin e kodit tonë në JavaScript, duhet të hapim Developer Tools të browserit. Në Chrome shtypim 3 pikat në cep, More Tools, Developer Tools. Kjo do hapi një tabelë të re brenda Chrome. Shkojmë të konsol dhe aty të shojmë të printuar rezultatin. Paka shumë e njëta gjë dhe në Firefox. Web developer dhe mund të shtypim direkt web console. Për momentin mos u shqetësoni se si funksionon kodi, pasi do flasë sërish për të në videot e ardhshme. Dëgjojmë të radhës.